Jemi rikthyer në studio dhe do të flasim në lidhje me marshimin I cili do të zhvillohet ditën e sotme në orën 16 në sheshin 9 Tereza, në datën 4 Qershor, dhe do të jetë pikërisht për rastin e vajzës të miturës 15 vjeçare, e cila është bërë kryefjalë e shoqërisë shqiptare në ditët e sotme, por le të shërbej ky rast dhe shumë histori të tjera të cilat ne kemi trajtuar nga e kaluara për një ringritje të shoqërisë dhe për të kuptuar edhe një herë për të rivendosur disa vlera dhe sigurisht për të reaguar që nesër mos të kemi më situata të tilla. Është një fenomen I cili asnjëherë nuk ka për të ndaluar 100%, por të paktën ato institucione ku mund të parandalohet ose nga aktorët të cilët mund të parandalohet le të bëhet në të ardhmen. Për të diskutuar në lidhje me këtë çështje do të nis direkt me prezantimin. Kam tre zonja, le të themi po I prezantoj me zonja, po më korrigjoni nëse nuk jam në rregull, të nderuara. Reila Bozdo, pedagoge, përshëndetje dhe mirëmëngjes. Edhe mamaja e një vajze, kështu që kam përshtypjen se e bën edhe më të ndjeshme. Pasi një fëmijë, një vajze në gjithë situatë duket sikur e ngre dhe më shumë alarmin. Mendoj që në rastin tim unë do kisha qenë një soi ndjeshme, edhe nëse do ta kisha pas një fëmijë. Sepse më krijon tani të gjithë hapësirën për të thënë një diskutim I cili në fakt nuk është prek në media, po nuk është prekur shpesh, por është një them plagë në shoqëri. Kur ne kujdesemi apo shqetësohemi për gjëra të cilat nuk na prekin ne personalisht, por prekin të tjerët, pikërisht në këtë moment ne themi që jemi qytetarë. Pra ndjenja e qytetarisë nuk vlen për rastet kur ne përfaqësojmë interesin tonë personal, por kur ne përfaqësojmë interesin e të tjerëve. Kështu që sa herë që ne diskutojmë, edhe pak më përpara ne kishim bisedën bashkë, ku ajo ndjenja e reagimit mungon etj. Mungon ky aktivizimi qytetar, ndjenja e qytetarisë. Ne duhet dalim nga strofulla, jo ku na cënohet interesi ynë personal, por kur cënohet interesi I të tjerëve. Në mënyrë që kur cënohet interesi jon, dikush tjetër të dali për ne. Kështu që nga kjo pikpamje, nga që po më pyet në lidhje me vajzën, do kisha qenë e ndjeshme po njësoj. Mirë. Eriselda Paveli, avokate nga Levizja Pink, përshëndetje dhe mirëmëngjes. Eriselda, shumë kënaqësi që je këtë mëngjes me mua. Edhe sepse ju jeni një ndër organizatorët e marshimit të ditës së sotme, por je edhe në kontakt të vazhdueshëm me gra dhe vajza të cilët raportojnë edhe janë prej dhunës. Si duket kjo situata edhe pas izolimit? Absolutisht, perioda e karantinimit ka sjell shumë probleme tek pjesa e të rinjve shqiptar, jo vetëm pjesa psikologjike, po edhe pjesa e këtyre kërcënimeve të publikimit të videove, të fotove nga marrëdhëniet e mëparshme që kanë pasur para karantinimit. Normalisht distancimi fizik ka bërë edhe shumë gjëra të mos ecin midis lidhjeve të rinjve. Kështu që ka sjellë edhe pjesën e normalisht edhe të si të thuash të pjesës së acarimit të marrëdhënieve apo edhe të kërcënimit të publikimit videove të fotove që kanë qenë bërë më përpara. Kjo është e njohur tashmë, kjo është pjesë e shqetësimeve që vijnë tek rrjetet sociale të Pingut, të Levizjes Pink. Dua t'i përgëzoj vajzat e Pingut se gjatë kësaj periudhe kanë qenë në koherencë të gjithë shqetësimeve të rinjve dhe të gjitha mesazheve që kanë ardhur në të gjithë rrjetet sociale të Pinkut, dhe po ju them që janë shumë. Janë njerëzakonisht shumë. Lediona Braho, pedagoge dhe psikologe, një nga psikologët që unë vlerësoj më shumë dhe me shumë kënaqësi e marr në studio. Përshëndetje dhe mirëmëngjes. Lediona, shumë kënaqësi që je këtu mëngjes me mua. Mirë, si të erdhi rasti, si të tingëlloi rasti edhe pasqyrimi, ndonjëherë edhe media në gjithë këtë histori ka pasur rolin e saj edhe negativ. Si të zhdukur? Është rast venditës, edhe për fat keq nuk është rasti parë, as rasti fundit që kemi dëgjuar apo do dëgjojmë, sepse referuar të gjitha dhënave që shpesh janë shumë pak të raportuara dhe shumë pak pasqyruese të realitetit të dhunës seksuale dhe ngacmimeve seksuale, gjasat janë që kjo dhunë të vijojë, sidomos nëse nuk raportohet dhe nëse nuk adresohet në mënyrën e duhur. Patjetër media ka ndikimin e vet, ka mënyrat e veta të raportimit, shpesh adresohen kritika në drejtim të medias mbi zbulimin e detajeve të tepërta për sa I përket skenës, identitetit, të dhënat cilat
duhen ruajtur me shumë kujdes dhe anonime në mënyrë që të mos zbulohet identiteti i personit. Kështu që edhe media duhet bëjë shumë kujdes në këtë drejtim. E kuptoj. Mirë, unë personalisht edhe ditën e sotme nuk e di konkretisht pavarësisht se punoj në media si është emri dhe mbiemri i vajzës dhe nuk jam interesuar në asnjë moment për të ditur detaje. Shpresoj që, domethënë pas reagimit të madh që ka pasur edhe mediatik, që ndonjëherë media ka dhe këtë anën tjetër pozitive që e bën problemin ngre shoqërinë në lidhje me fenomenin. Shpresoj që ajo vajza të marrë trajtim dhe të ketë minimumin e efekteve negative që mund të ketë në jetën e saj, pavarësisht se të gjithë e dimë që ajo që ka ndodhur është diçka shumë e rëndë. Ajo çka dua që të përqendrojmë realisht bisedën ditën e sotme është tek vajzat e tjera, të cilat mund të jenë në të njëjtën situatë si ajo, por që nuk e ngren zërin dhe ndoshta edhe për shkak të këtij reagimit kaq të madh apo etikettimit që mund të vendoset apo frikës nga reagimi i shoqërisë kanë frikë që të reagojnë. Në kontakt të vazhdueshëm edhe me, po themi vajza, por në fakt janë edhe djemë. Targeti është më i gjerë. Targeti është më i gjerë. Njerëzit që mund dhunohen, por në këtë rast të rinj të cilët mund pavarësisht gjinis, ata dhunohen. Problemi është i madh, duhet analizuar sepse, vërtet sot ka një lloj ndërgjegjësimi për të dalë në një protest. Mendoj që kjo e ndihmon shumë manifestim në një shëtitje, quheni si të doni, por është një shëtitje, një manifestim ndërgjegjësues. Kjo është njëra anë e problemet. Shpeshherë kur këto çështje mediatizohen, është diçka e mirë sepse aty marrin spunto edhe diskutimet në studio, prej rastit fillohet diskutohet fenomeni dhe tentohet që të ndërgjegjësohen disa segmente të shoqërisë mbi këtë çështje. Madje, për shembull, shumë nga vajzat ndoshta nuk janë të ndërgjegjësuara edhe nga edukimi seksual që marrin në shkollë, që kjo është një marrëdhënie intime e cila kërkon aprovimin tënd. E të dyja palëve natyrisht nuk bëhet në kushtet e dhunës e tjerë. Pra kjo është një pjesë, dhe kjo manifestimi, shëtitja i shërben këtij lloji ndërgjegjësimi. Ndërkohë që nga ana tjetër duhet të diskutojmë për mekanizmat që ekzistojnë për ta monitoruar dhunën dhe për ta parandaluar atë. Unë kam qenë në shumë diskutime të tilla, edhe kur kemi pasur dhunë në shkolla dhe në panele me zëvendës ministra, pra me panele persona që merren me menaxhimin e kësaj situate. Dhe më duken shumë të sinqert, me thënë të drejtën, të gjithë ata njerëz të cilët janë përfshirë në politika publike, të cilët thonë që ne kemi dështuar në këtë proces. Pra nëse ne nuk kuptojmë që si shoqëri, ata që kanë drejtuar deri në këtë moment, kanë dështuar në monitorimin e dhunës, nuk po them në nivel organizatash, po them në nivelin e shtetit. Nuk mundet që historia të shfaqet mbas një viti e gjysmë, pra nuk është një histori që ka ndodhur sot dhe që është mediatizuar sot. Nuk është si rasti i Stopit, të cilin i para 2 muajsh në liceun, në shkollën e mesme e tjerë. Rasti i Fjerit. Pra, rasti i Fjerit. Ky është një rast tjetër, i cili nuk e di në fakt se si hyri në media. Pra, nuk e di nga u përsëri videoja dhe foto ishin shkaktare të cilat u publikuan. Kush i publikoi dhe kush ishte i pari? Kjo nuk ka shumë rëndësi, Mirë me fenomenin, mos të gatsim plan të cilat jam dakord që në këtë rast nuk ja vlen më që të merremi rast mbas rasti. Edhe media thellohet shumë në rast të shkon të flet me babain e tjerë. Kjo është një tjetër histori e cila e cënon shumë integritetin e personit sepse ju e dini sot në botën e internetit informacionet që hidhen online ngelen gjithmonë atje. Dhe mbas 20 vjetësh ajo vajza do ketë online video të jetës së saj se çfarë i ka ndodhur para 15 vjetësh, e cila është një çështje fare private dhe nuk ka pse ta ndikojë të ardhmen e saj. Por rikthehet mekanizmit të monitorimit dhe çfarë bëjnë këta njerëz, të cilët paguhen për disa detyra brenda në shkollë. Rasti është super flagrant edhe nga pikpamja metaforike. Roja, pra detyra e tij, paga e tij shkon për të ruajtur, është ai që bëhet agresor. Pra më shëmtuar se sa kaq nuk ka. Pra roja ka çeduar, ka ikur nga roli i tij. Pastaj flasim për drejtorin e shkollës, flasim për një oficer i cili policie i cili u fut në sistem, nuk e di, ndoshta 12 muaj më parë, një vit më përpara, pikërisht për të siguruar diçka aty, pra për t'i dhënë siguri institucionit. Nga ana tjetër, ka ndodhur shantazhi i parë, pra po themi si ka filluar situata, se ai nuk e ka kapur dhe ka ushtruar dhunë në oborin e shkollës. Pra ka një moment fillestar. Ka një moment kërcënimi. Ka një moment fillestar. Përpara videos, përpara se të shkojmë te video dhe përpara se të shkojmë tek marrëdhënia. Ka një moment kur roja i afrohet kësaj vajzës apo jo, dhe ka një sjellje që nuk është normale.
Tani, nga ana tjetër, që në momentin e parë, vajza duhet shkoj ke struktura e shkollës, që është psikologu, oficeri e tjerë, se ti e ke strukturën. Pra problemi nuk është që ne nuk kemi struktura dhe ne nuk paguajmë njerëz. Ne kemi problemi që ne i kemi njerëzit aty dhe njerëzit nuk bëjmë punën e tyre. Sepse janë të pabesueshëm, Reila. Realisht të janë të pabesueshëm. Janë të pabesueshëm që shkak i mentalitetit. Jo, pastaj është ta bën mishin me kokra, sepse institucionet të sigurisë që janë të pabesueshme, atëherë i bie që të gjithë i mbajnë fëmijët në shtëpi. Psikologët e shkollave më ka thënë një psikolog ka disa shkolla dhe ka të pamundur që të mbajnë në monitorim të gjithë nxënësit e shkollave. Çfarë është e vërtetë që ka shumë, por rastin e kanë ditur të gjithë. Po pra, po kjo ishte një periudhë gjatë kohë që psikologu s'duhet ishte shfaqur asnjëherë në shkollë që të mos kishte djeni ose lidhja emocionale që krijon psikologu me të gjithë të rinjt aty nuk duhet të jetë aq shumë e afërt sa të bëhet stre e të thënë të gjërave që nuk mund të thojë ndoshta edhe në është e mundur për ta bërë kur ke kaq shumë. Duhet ta bëj sepse ky është roli. Po polici, po ai që paguhet ekskluzivisht për sa shkolla mbulon ai? 30 shkolla apo vetëm një shkollë? Duhet të jetë në një shkollë. Pra këta janë individ që ndoshta nuk i ka parë kurrë asnjë nxënës. Pra këta paguhen dhe asnjëri nuk është orientuar apo dhe ky si figurë të krijojë besimin që të thithi denoncimin. Pra, rasti ku roja bëhet agresori, na ngren e pyetjen që kush e ruan rojen tani. Pra natyrisht se cili del nga polici që të ruaj rojen. Duar sistemi ka dështuar i gjithë, domethënë sistemi i shkollimit, shkolla, strukturat e saj janë të gjitha fajtore. Absolutisht asnjë nuk mund të justifikosh. Nuk mund të justifikosh dot as mësuesin kujdestar, nuk mund të justifikosh dot as drejtorin që se mori guximin apo mësuesi kujdestar mbulon pjesën akademike, didaktike. Pra nuk e mbulon dot pjesën tjetër. Po themi mund ta bëjmë me dëshirë me nëse do sillim në vëmendje rastin e Kavajës, Reila, ka qenë pikërisht mësuesja kujdestare ajo që e ka bërë denoncimin në rastin e përdhunimit të 13 vjeçares. Domethënë shoqja e saj ishte në djeni të gjithë situatës që ndodhte dhe shkoi tek mësuesja kujdestare. Mësuesja kujdestare ishte ajo që lvizi librat e policisë, e institucioneve. Mësuesja kujdestare nuk e bën këtë nga roli i mësuesit kujdestar, e bën këtë nga roli i qytetarit. Ne duhet i tregojmë njerëzve që çdo individ me ligj e ka të detyrueshme të kallëzojë çdo krim që sheh. Ata janë shohin krime dhe këta mbyllin vesh. Ata janë edukatorë, neve aty u besojmë aty patjetër. U besojmë çdo të shtrim që kemi, aty që neve i rrisim me shumë sakrifica. Elementin e sigurisë e jep një punonjës i sigurisë, është roja dhe polici. Pra, kur flasim për sigurinë, kur flasim pastaj për trajtimin psikologjik, është psikologu. Kur flasim për trajtimin didaktik, akademik dhe psikologjik, është mësuesi. Pra të mos shkojmë direkt te mësuesi. Nëse mësuesi ka pas një rol proaktiv, pra ka bërë diçka që nuk i takon që ta bëj, e ka bërë këtë gjë se është një qytetar i mirë, se është një nënë e mirë, se është një mësues e ndërgjegjësuar. Por nuk është roli i mësuesit të bëjë dhe rojen. Rojen e bën roja, ose polici, ose pastaj rojen psikologjike e bën psikologu. Pra, e disa e rëndësishme është në menaxhim që secilit kuptoj rolin e vet. Kaq duhet. Secilit kuptoj rolin e vet. Unë sot mund të bëj 700 role dhe mund t'i bëj shumë mirë, por marr përsipër role të cilat shoqëria mi ka caktuar, nuk bëj role të tjera. Pse? Sepse prishet skema. Pra, secili nga këta duhet kuptoj detyrën e vet. Tani, çfarë ndodh këtu dhe pse kjo ka dështuar e gjitha? Se unë kam qenë shumë kurioze. Para 10 vjetësh mund të kemi qenë më larg këtyre çështjeve se që jam sot, pas hyrjes në politikë dhe pas qëndrimit gjithmonë mbas çdo problemi. Kjo ndodh sepse të gjitha këto struktura janë të komprometuara politikisht. Pra, këta janë njerëz kaq të lidhur me njëri tjetrin, edhe kur nuk janë halla tezja nipi xhaja e tjerë, pra edhe kur nuk janë kushërinj, këta janë ke familja politike. Drejtori i shkollës mund të jetë ke familja politike, mësuesja është ke familja politike dhe këta e mbajnë atë problemin në shtëpi, e quajnë si një familje të madhe dhe e mbajnë aty. Tani ju mund ta dini më mirë se sa mua dhe mund ta keni evidentuar, po them edhe nga rastet që shikoni se si njerëzit nuk denoncojnë. Pra bashkë po flisim pak më parë, është komuniteti që nuk reagon. Është vështirë të ndërgjegjësosh se ja nuk denoncojnë. Është frikë. Është e vërtetë që është kulturë, është mentalitet, është edukim, janë të gjitha elementet të mbështetur bashkë në atë kultivimin e asaj frikës që te institucionet shtetërore, tek policia, tek psikologu, unë nuk do gjej. Njerëzit nuk kanë besim. Nuk kanë besim te institucionet. Publikimi i rasteve, domethënë shantazhime
publikimet, gjitha çfarë ndodhin, është frikë pikërisht e këtij publikimi i kësaj gjëje që neve do na shikojë gjithë dynjaja, do na shikojë gjithë shoqëria. Nuk duhet të ecim me këtë frikë për sa kohë kemi institucione të cilat neve duhet të besojmë, ose për sa kohë institucionet janë të detyruara që ato çfarë neve denoncojmë duhet ta ruajnë sekrete, kanë sekret tyre profesional. Ose ty të del drejtori i policisë dhe ka mbledh fakte për atë maman, për atë zonë, dhe del aty dhe ta tregon këtu dhe poshtë rrinë dhe faktet e tjera. Kjo është një mentalitet. Po jo, është totalisht i degraduar. Absolutisht nuk, ai është fenomen cilin nuk duhet ta përmendim. Çështje kulture apo edhe mungesë besueshmërie tek institucionet, te institucionet që e kanë për detyrë? Unë besoj që janë të dyja bashkë. Referuar një studimi para disa kohësh që mas të besueshmërinë e publikut ndaj institucioneve dhe besoj është bërë në gjithë Ballkanin, jo vetëm në Shqipëri, rezultonte që vërtet besueshmëria në vendin tonë është shumë e ulët. Që do thotë, më thjesht, nëse mua më ndodh diçka, unë kam frikë ose kam turp të raportoj sepse dyshoj se dikush do më ndihmoj ta zgjidh. Dhe ky dikush është një institucion që në sytë e shumicës nuk funksionon. Nga njëra anë, thënë këtë, duhet që institucionet ta bëjnë më mirë punën e tyre. Edhe psikologu është një institucion, është brenda këtij sistemi i cili me sa duket çdon në pjesë të caktuara dhe bën që zinxhiri i shërbimeve dhe gjithë rrjeti mbështetës për njerëzit në nevojë, për viktimat e dhunës seksuale në këtë rast, të mos funksionojë siç duhet. Nga ana tjetër, kultura, mentaliteti, frika për të kërkuar ndihmë, stigma, çfarë do mendojnë të tjerët për mua nëse zbulohet që unë jam i ngacmuar seksualisht, pandihmueshmëria, ka familje të cilat mund të jenë të dizavantazhuara, do të thonë mund të mos jenë të favorizuar ekonomikisht apo nga pikpamja e edukimit, apo të jetojnë në lagje të varfra, edhe varfëria është faktor risku. Faktorë të tjerë personal, social, ekonomik, pra shtresëzohen ose kombinohen dhe bëjnë atë që është besimi ullët e institucionet nga një ranë, pandihmueshmëria ose sensi që askush nuk do më besoj, askush nuk do më dëgjoj, dhe kjo mund të jetë familjare, jo vetëm individuale, pa reagueshmëria e të tjerëve, pra nëse dikujt ndodh diçka e keqe, ne shoqërisht jemi më në rregull dhe jemi më rehat për fat keq, nëse nuk merremi fare me atë që po i ndodh tjetrit. Ka raste që njerëz të cilët thonë komshiu me komshien për shembull dëgjojnë duke bërtitur, i dëgjoj duke bërtitur për një kohë të gjatë, po ti si ke reaguar? Pra ke bërë diçka për këtë? Jo, ç'më duhet mua. Pra kjo është një dialog fare i thjesht, fare vulgar dhe shumë naiv, që tregon se përgjegjësia në shoqëri shpërndahet dhe ky është fenomen universal. Jemi më individualist në sot në shoqëri në këtë botën globale apo e kemi ne? Ne jemi mes dy epokave. Ne jemi në kapërcyell gjithkohës. Kemi 30 vite në kapërcyell, në kuptimin që me një këmbë nga post-komunizmi, sepse kemi trauma kolektive dhe personale të sistemit më parshëm, dhe nga ana tjetër me një rënkëm në përpjekje për të kaluar këtë humnerën dhe për të hedhur tek vlerat e shoqërive individualiste. Megjithatë, ajo më fal që të ndërpres, ajo që dua të them është që fakti që ne nuk reagojmë si qytetar nuk është karakteristike e individualizmit. Pra ne nuk kemi të brumosur ndjenjën për të reaguar për të mirën publike në nivelin më sipëror. Edhe kur votojmë, edhe kur unë dëgjoj diskutimin për reformën zgjedhore dhe shoh gjithë përpjekjen për qytetarët që të votojnë, them po, një sekond tani se këta duhet edukohen njerëz që të jenë qytetar, që do të thotë që të mos mendojnë vetëm për interesin e vet personal, se prandaj vota transaksionohet. Sa ai shef interesin e vet personal të ngushtë, merr 50 € e fut në xhep dhe ikën. Por njerëzit duhet edukohen që të shohin për të mirën publike, interesin publik. Kjo është shumë e rëndësishme. Duhet të inkurajohen. Dhe shkolla ka rol t'i bëj fëmijët qytetar, sepse informacionin mund ta gjejnë online, mund të lexojnë libra, nuk është çështje informacioni, sidomos në 8 vjeçare. Mendojmë me ciklin janë rrjetet sociale ato Reila që e mbysin me informacion. Janë organizimet e rrjeteve sociale që e shpërndajnë informacionin apo mënyrën se si mund të mbrojë. Sot rinia ka mënyrë për të marrë informacion. Absolutisht, them për të qenë për të reaguar. Edhe për atë që sapo tha psikologja që kur dëgjon dikë që po bën zhurmë dhe po
po thyet dhe po rrihet ma ta, merre policinë në telefon, se nuk të gjenë gjë. Se gjithë bota e merre policinë në telefon. Kjo pjesa e po s'ka besim te policia duhet të denoncuesi. Mendon që kur policia të shkojë tek familja që po bonjour, do të thotë që më mori. Kjo është mungesa e besueshmërisë, prandaj s'denoncojnë. Këtu buron çdo gjë, këtu buron edhe frika e denoncimit, këtu buron edhe shterimi i pjesës e edukimit. Ndaj i them që duhet të inkurajohen lëvizje të tilla siç është lëvizja e Pinkut, e vajzave të cilat ngrenë zërin, janë feministe, thonë kjo s'bën edhe pik, kjo bën dhe është për ne edhe pik, marrin guximin që thonë ne sot në orën 16 do dalim në një tubim paqësor me pankarta në duar dhe do themi që asgjë nuk është e paritshme, unë jam shoqja jote, ti nuk e bër turp, absolutisht ti je viktim, turp ka bërë ai që ka abuzuar me ty, apo ata që abuzojnë me ty, dhe nuk është turp të denoncosh. Ne jemi në mbështetje, struktura institucionale shtetërore, policia janë në mbështetje. Çfarë më shqetëson mua, ne do dalim sot edhe do jemi në këtë marshim. Çështja është që pas kësaj çfarë ngelet. Kur do dëgjojmë historinë e radhës, çfarë do ketë ndryshuar deri aty? Urojmë që të mos mbetet vetëm me një marshim, urojmë që të vajzat në sensin e urimit, çfarë duhet bërë konkretisht në të vend, sepse e kuptoj që është çështje kulture dhe kultura do të na duhet kohë. Duhet sensibilizim. Duhet nënat edhe vajzat kur të kenë fëmijë të edukojnë fëmijët që të njohin të drejtat e tyre dhe të kenë mundësi që të reagojnë. Është pjesë e dhe ta respektojnë të tjetrën. Po deri kur të arrijmë në këtë fazë, çfarë duhet të bëjmë? Sepse historitë kemi shumë afër tjetër. Duhet të sensibilizojmë, duhet të edukojmë, duhet të kultivojmë besimin te institucionet shtetërore. Në rast se neve nuk themi që institucioni i policisë, institucioni i prokurorisë është i besueshëm për asë të tilla dhe duhet të ketë besueshmëri, sepse jo çka thuhet në këtë amulli është edhe për këtë pjesë, domethënë, nuk është se është aq i pabesueshëm sistemi i drejtësisë. Në raste të tilla të gjithë janë vigjilentë. Nuk mund të baltosim të gjithë institucionet që s'reagojnë apo që janë... Okej, je shumë skeptike për faktin edhe të vendimit ndoshta edhe të gjykatës apelit të Durrësit në lidhje me abuzimin. Po t'ja vetëm një shembull shumë banal. Para disa vitesh, me cilin lidhje? Me rastin e fundit të vendimit të gjykatës së apelit Durrës që liroi ata shtatërin, abuzimi i vjeçares, një ditë burg. Po me atë mësuesin e Fierit çfarë ndodhi? Nuk e di realisht, nuk kam informacion në lidhje me dënimin. Por që mund të jetë normalisht masa e dënimit në lidhje me atë, duke qenë se është edhe madhor, absolutisht është më e madhe. Na duhet ta dim konkretisht, sepse ajo që nuk shohim është një drejtësi që funksionon. Pra, shohim një drejtësi e cila është si e atrofizuar, është si empir. Gjithashtu dhe institucionet e tjera i shikojmë si të empira. Nga ana tjetër ne vazhdojmë të jetojmë, nuk është se qytetarët e kanë ndaluar jetën. Nga kjo pikpamje shtrohen dy problemet të mëdha. Prandaj nisa dhe diskutimin tim ka dy pjesë. Njëra pjesë është ajo që thot zonja, që është pjesa e ndërgjegjësimit. Shumë bukur, marshimi etj është fantastik. Ti ndërgjegjësojmë njerëzit, ti sensibilizojmë dhe të mos ndalojmë në lidhje me këtë. Por nga ana tjetër, që nuk është më detyra ndoshta juaj, por është detyra e atyre që merren me politika publike, është që të sigurojnë një sistem në cilin kur këta kanë bërë punën e tyre ndërgjegjësuese dhe ai ndërgjegjësuari shkon të denoncojë, ky nuk ka përplas. Më lejo të përmend legjislacionin. Dhe e kam edhe strukturat në legjislacion ekzistojnë. Në 2018 ka hyrë në fuqi Kodi i drejtësisë penale për të mitur. Aty kanë parashikueshmëri të legjislacionit dhe funksionimit të tyre, duke filluar që nga strukturat bazë, që është policia e shtetit, të qenurit pjesë e të gjithë hetimit apo marrjes në pyetje të psikologut, do të thënë prezent duhet të jetë gjithmonë psikologu. Nuk mund të marrësh dot ti një të mitur në pyetje për X arsye, apo për dhunë, nuk po themi për dhunë seksuale, po për dhunë. Nuk mund ta marrësh ti dot në pyetje si oficeri policisë gjyqësore pa pasur prezent një psikolog. Edhe avokati duhet të jetë prezent, absolutisht edhe psikologu. Që këtu ka ndryshuar sensi i trajtimit të miturve. Absolutisht kërkon kohë, absolutisht kërkon besueshmëri, absolutisht kërkon trajnim të strukturave në nivel të drejtorive vendore, bazë. Të gjithë oficerët që duhet, siç është seksioni i gjykimit të miturve në gjykatën penale, ashtu duhet të jenë edhe personat të cilët merren me denoncimin rishtazi në strukturat e policive vendore. Nuk duhet të bëjë duhet të trajnohet. Lediona, është një fenomen që është më i madh se sa ne e shikojmë.
Më i madh se sa denoncohet, ka një pjesë të konsiderueshme që kanë frikë për shkak të këtyre elementeve të cilët mungojnë për ta denoncuar. Unë besoj që pjesa e raportuar e ngacmimeve dhe dhunës, të gjitha formave, është maja icebergu. Për arsyet që thamë dhe pak më parë, kulturalisht ne jemi më të prirur ta pranojmë dhunën, ta normalizojmë dhunën, edukimi që ne kemi marrë ose prindrit tanë kanë marrë ka qenë i tillë që e ka favorizuar dhe e ka pranuar këtë gjë si normale. Dhe nëse edukohemi që herët që të tolerojmë një shpull, të tolerojmë një fyerje, të tolerojmë një ngacmim ose një prekje e cila psikologjikisht e dëmton një fëmijë të vogël dhe mund të jetë një gjurmë për një dëmtim të mëvonshëm në psikën e tij, atëherë sigurisht që këtu i gjejmë gjatë gjithë rritjes gjejmë gjurmë të këtij pranimi të heshtur të dhunës. Sa më shumë të heshtim, mos fol, mos trego, hajde ti mbajmë gjërat brenda, mos kërkojmë ndihmë, askush nuk do na besoj. Nga njëra anë, pra shoqërisht, familjarisht, nga ana tjetër në nivel individual, çfarë ndodh me viktimat, vajzat, djemt e rinj të cilët sulmohen dhe ngacmohen seksualisht. Në klapa, vajzat janë më të predispozuar të jenë viktima dhe burrat ose djemt janë më të predispozuar të jenë agresor. Çfarë ndodh me to? Janë në një moshë përgjithsisht para adoleshencë ose adoleshencë, sensi i identitetit për vete nuk është i kristalizuar ende, kanë një pyetje kardinale që ja bëjnë vetes vazhdimisht për një periudhë të gjatë, kush jam unë, çfarë dua unë, kanë një sens të lëkundur mbi besimin te vetja, ndryshimet biologjike të kësaj faze janë të jashtëzakonshme, edhe nxitja seksuale fillon të jetë prezente, ndërkohë në këtë kuadër mungesa e një edukimi të përshtatshëm seksual mund t'i bëjë ato më të predispozuar që të sulmohen. Pra vajzat fillojnë të rriten, të zhvillohen mendërisht, emocionalisht, seksualisht, fizikisht dhe askush nuk po i edukon ose shumë pak edukim ka mbi identitetin trupor, mbi identitetin të gjinor, mbi kujdesin për veten. Ka mungesë në kurrikula në shkollë apo është edhe roli i familjes shumë edhe i nënës? Në dijenin time nuk ka edukim seksual në shkollë, por edhe familjet shpesh dështojnë për ta bërë këtë gjë, që nga dashuria për veten e konsiderojnë turp, nuk duhet të flasin për këto gjëra, derisa pastaj mund vi një moment ku familjet tronditen nga fakte të tilla. Kështu që për mua edukimi do të fillojë që herët. Unë punoj shumë me fëmijë të vegjël dhe ne që në moshën parashkollore kujdesemi nëpërmjet aktiviteteve të caktuara, të cilat janë pjesë e edukimit të shëndetshëm psikologjik, jo domosdoshmërisht e kurrikulës, pra jo domosdoshmërisht e aftësive akademike, sepse ato shihen si të ndara, por për mua janë gjithmonë bashkë dhe duhet të ecin paralel me njëra tjetrën. Aktivitetet cilat i edukojnë fëmijët që të vegjël, që të njohin trupin e tyre, të duan trupin e tyre dhe të fillojnë të ndërtojnë kufi të shëndetshëm. Pra kjo është hapësira ime. Nuk dua që askush të më prek. Dhe ne shohim që te fëmijët e vegjël, nëse dikush i afrohet një fëmijë të vogël, 3 vjeçar, 4 vjeçar, kap nga faqja, e ngacmon, e pickon për të shprehur një farë afeksioni, kjo është shumë e gabuar. Pra disa gjëra duhet të fillojnë të ndryshojnë. Ne duhet mësojmë të edukojmë njerëzit që të vegjël, që të dinë dhe të dallojnë çfarë është e mira dhe çfarë është e keqja për ta, dhe se si të mbrojnë veten e tyre dhe se si të mbajnë agresorët sa më larg. Atëherë, duhet të shtoj diçka duke qenë se, siç e thash, jo vetëm periudha e karantinës ka qenë një bombë me shqetësime nga të rinjt, por edhe më parë, duke qenë se strukturat çdojnë, strukturat nuk funksionojnë, strukturat janë të pabesueshme, të rinjt gjejnë strehën tek rrjetet sociale. Të rrjetet sociale, televizjet, që shoqëruar që janë, të inkurajojmë që të marrin sa më shumë informacion, që të testojmë se sa, dhe ma besoni që ka shumë, është vërtet maja e icebergut, kjo që duket sot. Këto raste të cilat denoncojnë sot janë aty ku s'man më, është ajo pjesa e rasteve ku s'man më, ndërsa çfarë vinë në inboxet e rrjeteve sociale, flasë gjithmonë për pinkun, është për të ardhur keq. Është për të ardhur keq që vajzat shqiptare nuk arrin dot të kenë guximin të denoncojnë.
pse duhet të inkurajojemi ne nga rrjetet sociale, nga lëvizjet, shumë mirë që janë, absolutisht, inkurajojmë që të jenë gjitha të përfshira, madje sot vinë gjitha, kur ne shumë mirë nëpërmjet shkollës, nëpërmjet edukimit, mund të kultivojmë sensin e besueshmërisë, tek mund të kultivojmë. Nëse agresori ndjes, nëse agresori është babai, pra ki parasysh një sistem patriarkal familjar. Sa e prirur mund të jetë një 15 vjeçare, të kërkojë ndihmë të mësuesi kujdestar nëse agresori është babai. Nuk po flasim për rastin konkret, po flasim në përgjithësi. Pra, agresioni mund të jetë emocional dhe as pak fizik. Mund të jetë thjesht mënyra se si rritet, se si edukohet fëmia, vajzë sidomos. Dhe ne jemi shumë pas përsa i përket edukimit të përshtatshëm të vajzave. Ne i lejojmë djemt, dhe kjo është një çështje tjetër e gjerë dhe thellë, i lejojmë djemt të bëjnë gjëra të caktuara sepse janë të lejuar, sepse ti je djalë, dhe nuk lejojmë vajzat të bëjnë gjëra të caktuara sepse vajzat duhet të jesh nënshkruar. Dhe mënyra se si rritet kur i ndajmë edhe lodrat është mënyrë shumë stereotipe gjinore, gjitha këto ushin stereotipe dhe pandihmueshmërinë e vajzave dhe shanset që do të bjerë viktima e agresionit. Realisht duhet të edukojmë që t'jenë të forta, të mos bëhen do më thënë të mos bëhen po të reagojnë, t'jenë të forta mos t'jenë të ndjeshme. Jo se je vajzë duhet të rish urt, po je vajzë nëse gjendesh në situata të tilla, ti duhet të thuash mamit, ti duhet të thuash zyshit, ti duhet të thuash vllajit, duhet të thuash edhe babait që unë ndiem kështu, mua më ndodhi kjo. Absolutisht është e frikshme nëse ato i mbajnë për gjatë gjithë kohës me vete shqetësimin, akumulohet dhe shkojnë edhe në rastet vetvrasjes. Nuk duhet përmend edhe rastin e 16 vjeçares në Berat, që vetëm se kërcnohej sot të publikojë një video, vrau veten. Një vit është rasti freskët, një vit ka ndodhur. Është aq delikate moshe sa vendimet pasaj që merren raport me jetën janë. Edhe nga ajo çfarë kishte hetuar prokuroria dhe policia, kishin parë në celularet edhe të djalit që shantazhonte apo të vajzës që ishte një video krejt normale, nuk do të thjesht ideja që unë kam bërë diçka të gabuar, edhe pse masën e gabimit apo asaj çfarë tregon ti në video, nuk e di se sa është, po thjesht e sheh që unë kam bërë një video të gabuar dhe shiko po unë po shantazhohem, po friksohem që do mhitet në rrjetet sociale do turpërohem. Unë dëgjova të dyja zonjat me shumë interes, edhe prandaj as nuk po i ndërprisja, sepse janë të gjitha tema shumë të vlefshme. Dhe secili nga ne mund të bëjë pjesën e tij për të ndërgjegjësuar. Pra, Pranvera i fton dy zonjat në studio dhe bën pjesën e vet. Organizatat bëjnë pjesën e tyre. Dua t'i rikthehem prap sistemit. Sistemit qeverisës, ai që drejton. Nëse i kthejmë prap syt nga Ministria e Arsimit, shohim një reagim të vakët dhe jo organizim, pra të rikthejmë sistemit të monitorimit, të parandalimit dhe të ndërgjegjësimit, e cila vetëm po të marrë spunto nga diskutimi që sapo bëm tani, mund të organizojmë një platformë, nëse do i kishim qenë ne Ministria e Arsimit, të organizonim një platformë e cila synon që të ndërgjegjësojë me programe televizive etj, pra me një skedul specifik që të ndodhi në mënyrë permanente atë që fëmijët nuk e gjejnë dot në klasa. Pra, është shumë kollaj që gjithmonë të themi që mësuesi, shkolla, drejtori etj. Por më lart çfarë bën? Pra, kthehemi te pyetja e parë, kush e kontrollon rojen, kush e ruan rojen? Se sistemi është i ndërtuar me nivele hierarkike. Më fal që të ndërpresë, po unë domethënë sepse këtë gjë nuk ri dot pa e thënë, sepse kam thënë edhe ditët e tjera në emision. Për mua, reagimi i Ministrisë së Arsimit ka qenë skandalos. Ne kemi kërkuar që në fillim të javës një reagim nga Ministria e Arsimit, se nuk dua fare që të paragjykoj. Që në fillim të javës dhe reagimi ka qenë smerremi ne me këtë rastin sepse ne rojen e kemi larguar nga puna. Dhe kur kemi dalë publikisht dhe kemi thënë, a ka mësues kujdestar kjo shkolla? Janë pezulluar. A ka? Po jo, dje doli, por mësuese kujdestar, po psikologu i shkollës, po të gjithë pjesa tjetër e strukturës, po jati që kishte vajtur dhe kishte thënë kam takuar drejtorin e shkollës, gjithë taku janë, gjithë roli ministrisë, sepse tani nëse edhe ne nuk besojmë tek aty ku çojmë fëmijët në pjesën më të madhe të ditës, më fal, cili është ajo vajza që mund po na dëgjon sot dhe që mund të jetë në të njëjtën situatë. Ku do shkojë ajo vajza, ku do përplaset ajo vajza? Tani ne duhet flasim shumë dhe unë mendoj që në këtë situatë ne duhet kërkojmë përgjegjësi patjetër institucionale. Absolutisht. Duke dëgjuar një raportim të pak minutave më parë, ajo pjesa që mua realisht më mërziti më shumë ishte fjalia babai ka shkuar te drejtori i shkollës, ka kërkuar ndihmë dhe ai nuk ka reaguar. Kjo realisht më mërziti, për arsye se ai drejtori në atë rast, në atë moment, kishte në dorë fatin
ose ndryshimin e rrjedhës së ngjarjes. Pra në këtë rast është edhe zonja Bozdo, patjetër që secili nga ne duhet bërë rolin e vet, por para së gjithash, para se të jemi profesionist, kemi qytetari. Pra nuk mund të merrem masa me ndëshkueshmëri, nuk është saksioni zgjidhje. Saksioni është i fundit. Neve duhet të ngrejmë vigjilencën ndaj strukturave parandaluese. Nuk mund të themi që është një vit të vi pasoja, absolutisht, prit të vi pasoja, prit të publikohet në rrjetet sociale dhe atëherë bëhet buja që të reagoj qoftë drejtori i shkollës, qoftë institucione të tjera. Jo, ty të vjen informacioni, ti e ke, absolutisht jam në gjini totale që ata i kishin informacione. Për shumë kohë, në mos edhe në organizatat të tjera cilat e kanë në objekt të aktivitetit të tyre mbrojtjen e drejtave të fëmijëve, e dinin si informacion. Atëherë ideja është sa reagove, sa e parandalove, pse reagove kur u publikua? Atëherë kur ti reagon me largimin nga puna, me pezullimin nga drejtorit të shkollës nga puna apo mësuesve, të cilët sipas teje mund të kenë përgjegjësi. Jo, ata kanë përgjegjësi deri në momentin që ty ta marrin fëmijën. Ta marrin fëmijën tek dera e shkollës, e fusin brenda, edukojnë, janë pjesë e përgjegjësisë së edukimit të fëmijës ata. Nuk mund të thuash ti tani je përgjegjës sepse ndodhi kjo. Ti je përgjegjës në momentin e parë që unë kam sjell fëmijën aty. Ti ke marrë një detyrë Reila tha ti paguhesh për atë. Edhe duhet të reagosh. Tani për të kthyer edhe pak legjislacionit se e kam shumë dëshirë ta them këtë pjesë që janë parashikuar masa shumë të buta dënimi në kodin tonë penal. Neni 100 e vijues për marrëdhënie seksuale dhe homoseksuale. Neni 100 e vijues i kodit penal. Duhet të them që dënimi i këtij targeti, i kësaj vepre penale nga 5 deri në 15 vjet, duke mos parashikuar dhe dënimin me burgim të përjetshëm, jep mundësi abuzuesve që të parashikojnë atë çfarë i njeh ligji, kërkesën për gjykim të shkurtuar. Që do të thotë që ti ke mundësin nga 5 vjet deri në 15, flas për nenin 100 paragrafi i parë, që do të thotë abuzimi me të mitur, abuzimi seksual dhe homoseksual me të mitur dënohet pavarësisht pasojave se çfarë ka sjell. Që do të thotë që parashikueshmëria e dënimit nga 5 deri në 15 vjet, duke i lënë provave dhe hetimin afatin 10 vjeçar të rakordimit të situatë apo të hetimit në tërësi, të provave të mbledhura në tërësi, duke i dhënë mundësi drejtësisë nga 5 vjet, do të thënë 10 vjet, ke 10 vjet kohë që të peshojnë provat dhe hetimin e mbledhur prokuroria për të kërkuar masën e dënimit. Më pas kemi dhe kërkesën që normalisht ja një ligji për gjykim të shkurtuar, që do të thotë ulja e 1/3 së dënimit. Që sot mos të habitemi që ata çunat minoren, se për shkak të qenurit minoren kanë dalë, sepse ashtu e parashikon ligji. Ndaj këtu të kemi ndryshueshmëri. Nuk është larguar dhe nga vendi, është me të njëjtit abuzues në të njëjtin ambient sërish. Dhe kjo është tjetër pikpyetje. Pra, rrethi familjar, vetë abuzuesit, kur ti vazhdon të qëndrosh në të njëjtin ambient me ta, si ndikon? Absolutisht nuk kam keq, absolutisht. Gjendja emocionale e tyre imagjinoni si mund të jetë në një shoqëri mentaliteti, në shoqëri maskiliste. Dua ta them fort. Është një shoqëri maskiliste që të çon pas shpatullat pas murit. Nuk ke zgjidhje nëse ti nuk je fort. Nuk ke zgjidhje nëse ti nuk reagon. Duhet të edukohesh të reagosh fort. Je femër, nuk je për të fshehur. Je për të reaguar. Po mund të rurale. Kur informacionet të cilat vinin më ishin gjatë, shkonin dhe me armë në shkollë, ishin dhe kishte edhe raste që shkonin armatose, ishin edhe të fortët e shkollës. Absolutisht. Kur ti nuk ke struktura që të mbështesin, sa fort mund të reagosh? Duhet të shihni edhe pjesa e minorene, kur je dhe minorene, sepse është tjetër që të flasim ne sot në studio, por kur ti je realisht përballë fenomenit sa. Atëherë minorenat janë gjithmonë pjesë, që ata janë njerëz të cilët njihen me njëri tjetrin. Edhe te policia ke njerëz cilët sektorat janë në zonat rurale, fenomeni është mund të jetë se komuniteti është shumë i vogël prandaj dhe mbron njëri. Fenomenet nuk kanë ndodhur në zona rurale të thella, siç themi ne. Kamza nuk është zonë rurale të thellë. Bëhet atje? Jo, themi ndodh këtu. Për paktën nga ndjes kemi. Sepse jam shumë kurioze të di, po në psikozen e atij abuzuesit, çfarë mund ta frenojë ato? Legjislacioni, padyshim, ndërkohë që avokati po fliste isha duke menduar për anën tjetër medaljes. Njëra anë patjetër është forcimi i ligjit, ndëshkueshmëria e agresorëve, abuzuesve, dhe më erdhi keq kur lexova dje që 3 prej abuzuesve të Kavajës kishin marrë
i bie lehtësim, dënimi nga 7 vite për shembull 6 vite ose 5 vite kështu me radhë. Gjithsesi, ligji është njëra gjë, ndëshkueshmëria është njëra gjë. Ndërkohë, ana tjetër është ti trajtosh abuzuesit, sepse studimet na thonë dhe ajo çfarë dihet deri tani për të gjithë abuzuesit, dhunuesit, është se ata janë në fakt viktima të abuzimeve më parashme që u kanë ndodhur. Ata mund të jenë abuzues kronik ose mund të abuzojnë, po them, në format caktuar ose të gjitha format e agresionit, por ata vetë kanë qenë viktima dikur. Nuk janë trajtuar, mund të jenë ekspozuar ndaj faktorëve të riskut gjatë jetës së tyre që mund të jenë edukimi pa përshtatshëm, papunësia, varfëria, probleme ndërpersonale kështu me radhë, konfliktet më parashme me ligjin, e të tjerë. Pra një i mitur i cili bën sot një vepër penale mund të jetë një agresor dhe delirohet, mund të jetë një abuzues përsëri nesër me një vepër akoma dhe më të rëndë ndoshta. Pra, nga njëra pa ndëshkueshmëria dhe nga ana tjetër mungesa e trajtimit të këtyre personave. Sigurisht, ne nuk kemi kapacitete njerëzore që trajtojmë gjithë njerëzit e shoqërisë, sepse dhe për rolin e psikologut kemi folur dhe kemi thënë se si, pavarësisht se profesioni është rregulluar edhe janë vendosur disa pika mbi, përsëri njerëzit nuk kërkojnë ndihmë ose kërkojnë ndihmë dhe duan zgjidhjet menjëhershme. Pastaj dhunues ose një person i cili ka tipare personaliteti caktuar që e favorizojnë të përdor dhunën për zgjidhur konfliktet apo për problemet e jetës përditshme, që mund shkojë deri në skajet e një personaliteti antisocial, nuk kërkon ndihmë ndonjëherë, vetëm kur shkon tek përpara dyerve të drejtësisë dhe i vendoset si kush që do marrësh trajtim, dhe un kam kolegë të mi të cilët punojnë ekskluzivisht me abuzuesit, me autorët e dhunës dhe agresionit seksual. Kanë protokollet caktuara pune me ta dhe punojnë për afatet përcaktuara në mënyrë që këta persona cilët janë duke vuajtur dënimin ose janë duke dalë në komunitet pas dënimit të kryer, të reintegrohen dhe të punojnë me çështjet e tyre të cilat janë mbase të shtresëzuara që kur ata kanë qenë të vegjël. Kështu që nëse ne shohim abuzuesin si një person që duhet ndëshkuar, duhet ta shikojmë gjithashtu dhe si një person që duhet trajtuar se s'bën psikologjikisht. Ai abuzuesi tjetër që e ndjek përmes ekranit ato që është duke u gjykuar. Çfarë mendon? E kam fjalën për abuzues të tjerë një potencial. Ne kemi, një potencial të cilët mund kenë, sepse ky nuk është pasojën. Potencial ose i pazbuluar. Patjetër merr informacione para, e dyta mund të frenon kjo histori apo jo. Dakor, mund të jetë frenues, por çështja është se ka episode dhune dhe agresioni që ndodhin në kushtet e një gjendjeje, po them, jo as pak të arsyeshme. Personi ndoshta racionalisht e di nëse unë konsumoj, nëse unë dhunoj një të mitur për shembull, të gjithë e dim që do dënohemi, por personi mund të jetë në efektet e drogës, mund të jetë në efektin e alkoolit, mund të jetë i mbrojtur nga gjithë këta faktorë dhe aktorë të shoqërisë, mund të jetë në një episod humbjeje të kontrollit, humbje ekstreme të kontrollit dhe nuk mendon për pasojat në atë moment. Dhe studimet thonë që janë bërë kryesisht me persona antisocial dhe që mund të jenë dhunues ose që kanë konsumuar vepra penale apo jo, pra janë dhunues potencial, tregon një nënzhvillim të pjesës së korteksit frontal, pra është pjesa ballore e trurit, e cila përgjigjet për kontrollin e impulseve, edhe kontrollin e emocioneve. Është vënë re që kjo zonë është më pak e zhvilluar tek ata, që do thotë konkretisht pa u futur në detaje, këta persona cilët janë agresor, janë dhunues, potencial apo faktik, patjetër që kanë një nën-funksionim të zonave të trurit që janë përgjegjëse për kontrollin e sjelljes dhe të emocioneve. Pra shumë impulsiv themi në jetën e përditshme. Të shkollës i cili nuk reagon, cilat pjesë e trurit nuk i funksionon. Ky që mbron agresoren, jo agresore. I duhet bërë një skaner truri. Për ta mbyllur, sepse e kam shumë të rëndësishme që ta them. Pra roja na u shndrua në agresor. Do t'i kthejmë syt patjetër nga institucionet. Këto histori, këto ngjarje, siç e the Pranvera dhe në fillim, dhe ne e dim, që nga e përcaktuar edhe tek formimi i njeriut, do ndodhi. Pra, do ndodhi. Nuk besoj se ndonjë njeri që drejton në politikë, për shembull, nuk do përballet me këtë si fenomen. Pyetja është, çfarë bëjnë ata për të parandaluar apo si t'i trajtojnë rastet? Më vjen shumë keq që Ministria jonë e Arsimit e ka fut veten në një akuarium, jeton në akuarium.
Nuk orientohet se çka ke garantinën. Reagimi vjen me vonesë. Ndërkohë që ne ngrem zërin, këta do dalin në protest. Zonja e shpjegoi kaq bukur edhe është një informacion i cili duhet dëgjuar themun nga prindrit në zonat më të thella 20 herë në muaj. Pra, duhet menduar një organizim i tillë. Ministria është prapë në akuarium, nuk bën asgjë. Duhet që ose uji në akuarium të thahet, ose këta të dalin në det të hapur dhe të bëjnë diçka e cila i përgjigjet nevojave të njerëzve. Pse? Në këtë tavolinë, sapo tham që ne nuk kemi besim tek institucionet. Ne nuk ndihemi të sigurt në shkolla. Prap më rënqet ideja. Pse? Sepse i çojmë fëmijët në këto shkolla. Ne këtu jetojmë. Dhe nuk mundet që unë deri në orën 1:30 të rri me gjakun e ngrirë me çfarë do përballet fëmia im. Pse? Sepse unë vërtet shoh një roje i cili bëri një akt kriminal, por mbi të shoh atë kujdestarin, ai duhet më ofroj sigurinë, institucione, dhe institucioni nuk më ofron mua akoma asgjë. Pse? Sepse nuk duket në asnjë tavolinë dhe akoma nuk na ka dalë të na thotë se çfarë do bëj në lidhje me këtë çështje. Rinë atje në akuarium, ndërkohë që ne ulim sigurinë tonë. E dini se cili është një nga motivet sepse njerëzit emigrojnë? Ata thonë se emigrojnë 40 vjeçar, emigron brezi që e ka vendosur jetën në Shqipëri dhe ka një lloj komoditeti dhe ka para. Emigrojnë njerëz me para. Çfarë thonë ata? Nuk mund të rrisin fëmijët tanë këtu. Pse? Pikërisht nga gjitha këto episode që ndodhin, nga çështja e sigurisë. E fundit Pranvera, të bëjmë sot me anë të parashimit që Levizja Pink organizon, po edhe shumë organizatat të tjera në mbrojtje të drejtave të femrave, të fëmijëve, të abuzuar e tjera me radhë, ju bëjt gjithë thirrje, të jenë prezent, me pakarta në duar, pa shumë zhurmë, sepse është rasti që zhurmën duhet bëhet në institucione të tjera, jo me doreza, me maska, duhet që sot neve të jemi më pranë vajzave të abuzuara, më pranë fëmijëve të abuzuar, dhe të rrisim pak vigjilencën, të rrisim pak ndjeshmërinë ndaj të gjithë këtyre faktorëve shoqëror dhe social që të jenë më proaktiv, të jenë më pranë fenomeneve, të jenë më pranë shkollës, të jenë më pranë të rinjve, vajzave sidomos, dhe ti kultivojmë dëshirën për të denoncuar, për të qenë aty pranë institucioneve shtetërore, të cilat kanë detyrën ti mbrojnë, ti pranojnë ankesën e tyre, por normalisht edhe t'u japin mbështetje maksimale duke ruajtur me siguri sekretin e tyre, privatësinë e tyre që është kusht ligjor nga të gjithë institucionet shtetërore, që t'i japin garanci më pas që jo vetëm ajo që shkoi rishtasi për të denoncuar, por edhe shoqet e saj të cilat janë në të njëjtin stad, të kenë vullnetin për të patur dëshirën për denoncuar, për të thënë unë jam e abuzuar. Dhe ti duhet më mbrosh sepse ti je institucion shtetëror dhe ke për detyrë të më mbrosh. Po detyrën tonë, po Lediona, për ta mbyllur. Edhe unë do i ftoja të gjithë, pa diskutim, të gjitha shtresat janë të prekura, të gjithë duhet të reagojmë, të shohim këtë si një përpjekje. Pak më parë ju thatë, po çfarë do bëhet për te këtij marshimi. Çdo ditë është një përpjekje, çdo ditë është një luftë në drejtim të asaj ku duam të shkojmë. Edhe nëse dalim sot, atëherë patjetër që dhe nesër mund të dalim për të njëjtën gjë, për të trokitur pak më fort. Kështu që të gjitha vajzat, gratë, burrat, djemt të dalin dhe të mbështesin viktimat dhe të fuqizojnë kështu shoqërinë, pak nga pak. Unë në fund fare për ta mbyllur doja një mesazh për të gjitha nënat, por edhe për baballarët, që të flasin më shumë me fëmijët e tyre, të njohin të drejtat e tyre, edhe të mos kenë frikë nga dashuria, se ndonjëherë kemi frikë edhe rruhemi nga dashuria për të shkuar në rrugicat e tjera të cilat mund të jenë shumë të errta. Kështu që të jenë pak më të hapur edhe të flasin më shumë me fëmijët e tyre, të mësojnë që të duhan veten, të njohin të drejtat e lirit e tyre dhe të respektojnë më shumë edhe veten dhe të tjerë. Kështu që do doja shumë që ato të cilët kanë mundësi ditën e sotme kur të dalin, mua do më pëlqente që ta thosha protestë, realisht. Do më pëlqente që thosha të kishte zhurmë, sepse duhet fillojmë të protestojmë dhe të bëjmë zhurmë për të drejtat. Do të thënë, nëse nuk protestojmë dhe bëjmë zhurmë pavarësisht konotacioneve që i japim në ditët e sotme se dim që jemi në gjendje të fatkeqësisë natyrore, por duhet realisht të protestojmë për të drejtat tona. Domethënë, nëse nuk fillon nga kjo, që është aja, nuk e di se si mund të reagojmë më vonë për gjëra të tjera. Kështu që ne do ndalemi tani duke ju falendëruar shumë, ishte shumë kënaqësi. Faleminderit për bisedën. E di që është pak e rëndë për mëngjes, por ndoshta duhet të bëjmë biseda të tilla që në mëngjes. Ndjekim pak reklama dhe rikthehemi në studio për të bërë të tjera diskutime.